Finalul sa și caspore sau ce? Și ndie dura shtetit të çtuni sinaro. Çka blen qytetori me çtuni sinaro gjatë muajit prill? Ai blen teshat e reja për Bajram, ai blen horxhin për një muaj, po veç lëshohen. Jo pastore, po, edhe pa bisedu me asnjë udhë ekonomike. Domethënë nuk e mban asnjë takim me udhë ekonomike, nuk e mban asnjë takim me sindikata dhe dën konferencë thot i lëshohen sinaro. Kur bën pa analizë, është të është keq. Nënën tjetër është dashme menu. Nëse do mi lëshoni 100 milionarë në treg, a kanë mujt këtu, më të shu të zonë me bona që më përdor vetëm për blerën e prodhime vendore. Që me thonë, na si qeverie, kemi plan për pos rritjes e fuqis blerëse, me rritë edhe fuqin e prodhuzë vendore. Një ide e mirë, kja, po më pëlqen. Po i me komengu ata në këshmi doj desë. Po, po së mënguen së drejtë. Dhe i tash folje katrave, si këtu edhe për rrimë ka mujtë. Se bilës po, edhe po për një qëtë djalimit, nuk po folje katra, po. Kjo është arritje.